Me duar trokitje, aktualisht projekti i tyre i ka vendosur, i ka pozicionuar në vënd të dytë në top listën e Top Awards. Sukses i arzakonshëm. Edhe qëtar Alban, edhe me audio version, do mund se për ertë para ata po e këndojnë live të tek ne, se nuk është klipi është, po është vetëm audio. Se zjodhët, ta, apo s'kishtë të ka? Atëherë, duhet të filloj ta shpjegoj që se si nisi Zanafila e këtë projekti. Jo shumë gjatë, jo shumë gjatë. Sigurisht, do më thënë që thjesht do një bërë një projekt si të rinë, një shoqja ime do të që të kryonti një videoklip, do më thënë dhe duhe një këngë e rrymave të reja, dhe kështu njëmë dhe me jo nisën, pasi kishim shoqërinë të përbashkët, dhe pasi vendosim të bënim këtë projekt, do një të bënim dhe videoklipin, për puna është se për shkak të obligimeve në shkollë, nuk doli ashtu si që parashikuam dhe pritet që klipit publikohet pak më vonë. Sa vjeç jeni juve? Unë jam 19 vjeç. 19? 19. Unë jam 17 vjeç. 17 vjeç. Shumë të rinj. Goxha të rinj. Shumë talentuar. Sepse në fakt kënga, edhe pse në versionin audio, ka goditur më një herë në shenjë. Igor, edhe në anglisht, në klasifikimin më të lakmuar në shqiptar, që është Top Awards, ka të rinj. Jeni nisur me një ide për bërë një klip, më pas keni përfunduar me një këngë audio që po ka sukses. Pa lesa sukses do keni kur ti bashkangjitet edhe klipi tani. Shpresoj. Edhe Good House. Çu kjo jeni brenda muzikës që doni apo jo, ë? Është kjo është muzika që dëgjoni zakonisht. Jo nisa pse në anglisht? Se ka dhe njerëz që duan të qenë shqip. Po, e kuptoj. Nuk është se kam pasur ndonjë arsye, tamam, thjesht mendoja se i përshtatet më mirë gjuha angleze edhe zhanri që është house. Nuk mendoja se shqipja do t'inglonte mirë me një zhanër të tillë, kështu që vendosëm që ta bënim në gjuhën angleze. Por edhe gjithashtu ne nuk pritëm që të kishim domethënë një audiencë të vendit tonë, një audiencë shqiptare për këtë lloj këngësh, duke qenë se edhe këto rryma nuk para i kemi në Shqipëri, por pas domethënë gjithçka çfarë ndodhi me këtë projekt, jemi më të motivuar për të bërë projekte të tjera për tashmë në gjuhën shqipe. Okej, shumë mirë. Dhe ndërkohë që Arnon dhe Jonisa janë në vendin e dytë në listën e Top Awards, është njëra që në fakt e ka bërë të pamundurën të mundur. Vjen Ana Bakaj, Reckless. Yeah.
Serda Ana. Zërvend. Reckless është kënga e Anës. Ana, ti vjet ke qenë te The Voice? Vjet te The Voice of Albania apo? Po, kam qenë vjet. Vjet ke qenë te The Voice of Albania, goxha sukses atje. Po tani e ke parë puntatën e parë si do duk? Po, pash. Si fillim mirë më duk, kështu edhe. Po besoj ato zërat e fuqishëm do vinë pak më vonë. Po sigurisht, të njëjtat ethe pat edhe kur e pe veten tënde të përfshirë në vendin e parë në Top Awards? Ishte shumë ethe edhe se kam... Si e pe një, na e shpjego pak situatën. Tani, emocionet nuk përshkruan, ato thjesht mund të fillon të dridhërat ose të dërsitë nduar. Por kur më dhanë lajmin dhe më thënë që unë isha e para në top list, ajo ka qënë... Jo, se ke seriosisht, nuk kam mundësi. Unë, prisa isha në vënd të 30 dhe prisa, okej, në vënd të 20, ndoshta, me shprejtë, ke presbish, por që, se di, ishte shumë... Që kënga që është në krye të Top Awards, është pa video, pa videoklip. Po, është vetëm audio, edhe nuk e prisa më vërte. E njëta histori me të treju. Ne kemi, do të thënë, përpunojmë, por akoma nuk është bërgati video. Nuk është bërgati. Po, kënga është në kryet listës. Se shkruaj në për portale që Ana bënd të pamundurën. Bënd të pamundurën, sepse me do mos, na e thuaj ti. Po, është, kam punuar me vërtit shumë edhe jam munduar shumë që të arri. Është shumë e vështirë, sidomos për ne artistët që jemi fillestar, le të themi. Sa një fillestar e sjeti se? Fillestar në kuptimin që në tregun muzikës. Ke qenë në Voice, ka qenë trembullin shumë madhe, dhe anë një burra. Në Voice, për që të futesh në treg muzikës, është diçka pak më ndryshe dhe më... Zërin e ke, bukurin e ke, talentin e ke, të anë një të duhet vëtë që mëtë jo klipi. E, ma... Që valim të arë. Sa vjetë që janë? Jam 19. 19, po këshu me je aktive në jetën muzikore, në këto skenat e muzikës, në këtë lokalit, pubet, live? Nuk është se jam marrë shumë e live, po vazhdojmë të thëmë, po mundohem që të gjejnë do një gjë për të bërë dhe më duhet që të motivohem dhe të vazhdojmë, do më thëmë, të esë për para, për që nuk është dashë e letë dhe... Për që më shpresojmë dhe besojmë... Po këto rekle sa ma e ke, le të themi, si të themi, e ke nxjerë, e ke publikuar në iTunes, në Spotify, në Spotify. Po, është publikuar në disa rrjete dhe në disa... Në disa vëndit, do më thënë, ku mund të shakosh muzikën. Po, të kanë dymuar dikush, pa se... Po, duke se je pjesë e labelit 366 M Records. Po, ajo është labeli kur unë jam... Pjesë dhe cilës është dhe Boyken Lako. Po. Ja, pa, pas të njërës e të ndimohë. Duat të them edhe një përshënditje dhe një falendarim shumë të madhë për Boykeni. Është njëri shumë fantastik dhe sinqerisht ja di shumë për ndera di njëri ju. Alban Skënderaj, që gjithashtu është pjesë e top listës, e listës së Top Awards, dhe në fakt bëri goxha bujë në momentin kur doli me videoklipin e animuar, Duart Lartë, ishte videoklipi Albanit, pati sukses, u komentua, etjere. Është i tjetër videoklip tani që ne do të ndjekim, që gjithashtu është i animuar, nuk e di janë frymzuar nga Skënderaj, apo nuk janë frymzuar nga Skënderaj, po e ndjekim. Gjellespie me aqë më bëndë është titulli kësaj këngë, në fakt është i videoklipi komentuar goxha dhe kjo unë dua të ftoj vokalisten e grupit Blerta Zabërgja. Njësë e rrë dhe Blerta. Mirë.
në fakt nuk ka ardhur vetëm, sepse është së bashku me antarët e tjerë të bendit, është Guri Shkodra në kitar, mirë se erdhe Guri, është Isa Mustafa në kitar bas, mirë se erdhe, është Granit Havolli bateri, mirë se erdhe Granit. Blerta, ndërkohë që këndon, është edhe mësuese pikture, apo jo? Po. Fakt, nga ana tjetër kam marrë vesh që grupi nuk zë rahat me vokalistët. Ti ke qënë, ke ikur, ke ardhur prapë në grup. Unë kam qenë fillim, që më vitin 2005, ma ndë jam rikëthy dikur vonë tash në 2015 ose 16. Pas 10 vjetësh? Tek televizje? Nuk e di, s'ka pas në arsye shumë të fort, po unë kam pushu pak, ma ndë jam rikëthy prapë, ka pas në ndërkohë dhe vokalistët. A do më dhe në ke i këti, nuk është se të kam përzënë qunat? Jo, kam ikon. Shumë që tishme që ndronë vokalistët shpesh, duke si mbani deri para pasos 12. Puna e grupin duke që është pak ma ndryshe, se na sot po am shumë solo artistë, me funksionu si solo artistë është pak ma letë. Normalisht, kër jam 4 dëshira, është pak ma probleme edhe koordinime edhe s'ka po di. Po në fundit, nëse dikush nuk ndihet rahat, ose nëse dikush nuk donë për një periud... Ose që ju nuk e trajtoni mirë? Po jo, ja. Dikujt si pëlqen edhe nuk ka nevojë me... Struktura e Gillespie ka ngelur njësoj si kurse jeni prezentu për herë parë. Një sekund, Albana, se ne këtë kuptuam, e dini ju gjithashtu Gillespie? Qa do me thonë Gillespie këtë? Gillespie, theksi ke ija. Qiko, kudoj që t'ja vë theksi, nuk prapë se kuptoj që do me thonë. Gjemën irlandez. Êshtë në bjemën irlandez. Bjemën in... Po që ka Irlanda këtë? Inspirimi është ga Irlanda. Po qa do me thonë... Jo, është një band që neve nga përqenë shumë në Primal Scream. Në frontmeni Primal Scream e Bobby Gillespie. Aha. Kemi pas shumë opcione, po... Gillespie, prej atia. Në më thonë, asjeri nga ju nuk ka patur një dashur nga Irlanda që... Si Pink Floyd, se ata kanë bërë bashkimin e 2 emrave, gjithashtu. Edhe juve keni bërë një të një. Po, qa... E krasni që nuk të nglonat shumë mirë, si të... Gashin. Alban. Përsa i përket videoklipit, pam një videoklip. Videoklipit që pam, shumë i komentuar, sepse aty më thënë drejten ka Mama Dhia, Keca... Dhe mund njeni inspiru nga... Po ndoshta nga ta vetë. Kecat nga... Në një, mos ta lëmë ndoshta, ta themi me sigurit. Jo, në fakt, ndoshta me tregu për klipin. Klipin nuk është që, në fakt, ka qenë një bashkëpunimi joni me një shoqën tonë te për të mirë. Me Kala Heinemann, është nga Australia, që ka qenë në atë moment të qëndru në Prishtinë. Edhe, po mendoj, ideja pa ka shumë ka qenë asoj, edhe ne jemi shumë pëndime mirë dhe po nga pëlqenë. Në fakt, edhe nga ka përqyë në momentin që kemi pa, jemi pajtu me shije, për mduket, jemi pajtu... Po, është video e animuar, realizuar, realisht në shumë standart, Ervin, për te isha kasë Mama Dhia me Kecat, është një standart shumë i lartë, i realizimit të këti klipi, pash disa element që kur njës klipi shfaqen Skënderbeu, disa ndërtesa që janë tipike karakteristike të krye qytetit, por pse në vënd të njerëzve keni luajtur me kafshët në base do të ishte pyet? Kjo ka qenë zgjedhja Kalës, faktikisht. Vetë asaj që ka punu... Grafik designerës të klipin. Faktikisht me njerëz që vendosin nga me bashkëpunu, gjithmonë fillimisht e shohin punën e tyne para prake, dhe në momenti që nga pëlqen puna tyne, deri tanishme nga epëm lirin me bo që ka të që dojnë ata. O, Is, unë një pytje kam për ty. Tani, Isa Mustafa, ti vla duhet drejtoje qeverin atje. E drejtojmë edhe qeverinë. E drejtojmë edhe qeverinë. Përmes muzikës. Unë faktikisht jam pjesë i qeverisë edhe gjdo ditë faktikisht gatrohën në dërgim të e-mailave. Dhe pra në shpesher... Të vini e-mail e të në të ndishkojnë... Po, pi ministrave prej, po... E të mërshme. Mirë, merke vesh të sekrete. E, merke vesh të sekrete që veritare. Po, jam ose përgjithsi e-mailet që shkojnë janë e-mailet popullit, ankesa. Apo jo? Janë domenit njojt po, faktikisht. Jemi në domenit njojt, unë e kom një hën në emën ma shumë, po ata arrojnë edhe... Edhe e cënë për shkurt. Edhe ju dela shumë. Muzika, natyre e muzikës, ku jemi? Rock? Indie rock? Po, është të indie rock, në ajna line-up klasik, dhe më thonë, bas, gitare, të pana, studio, gjithmonë bëjmë edhe investime shtes. Po, është atë indie... Së përandimon edhe maestro? Po, së përandimon edhe maestro. Kemi maestron që është bashkuar grupit, Gjelespi. Ndërkohë që keni dhe një karakteristik tjetër që në fakt nuk keni pranuar kur të këndoni këngë të tjerve. Këndoni vetëm këngë të tuaja. Po, po mendoj kjo... Në aknojmë shpe, dhe më thonë, këngë tjere, po, si band jo. Po e bëne se nuk dinja, po, për tonja, po... Po, po shkak se, po mendoj, nuk është që...
jemi band, po menoj, nuk është ky, ne dojmë shumë muzikën edhe bojmë për pasion edhe për sef. Po vetëm e dëgjoni? Po menoj, e ndëgjojmë tjertë edhe normalisht muzika si nga pëlqen, kur nuk mundim e bo, po menoj, ashtu si e bojnë ata, edhe nuk është, jo pëse s'munëm teknikisht, po du me thonë, po është veç, nuk të hapë ndjenjën e njëjtë. Po jo, e di pse po pyse, nga ana komerciale, mendoj, nuk e di, duke qenë që ju keni vetëm këngët tuaja, a jeni aktiv një jetën e natës, a ju ftojnë në eventet muzikore? A ju garanton sukses kjo që, a ju garanton? Në momentin që ndoshta kishim fillu me mbijetu prej muzikës, në qatë moment normalisht ma pak e kishim desht vetën, se nënkuptohet që du të më bo shumë kompromise, edhe nuk kemi qef me bo me kompromise me shije, edhe nuk kemi qef me bo kompromise me krim. Kjo është, faktikisht, njëtë është i vetëmi moment ku ne jemi strikt original. A keni qesa, ju thrasin? Po, po, kofti. Jeni aktiv, do më zonë. Jemi aktiv, në fakt, ne performojmë Prishtinë, kemi performu dhe në Tiranë plot herë, dhe tash kemi turnejën e tretë, kemi performu, kemi pas turnejën e parë në për Balkanë, turnejët e dytë kemi pas në Gjermani, turnejën e tretë u deshtë me anullu për shkak të vizave, ne në Kosovë ende nuk mund të udhtojmë pa viza, edhe tash pas përfundimit albumit, që kemi me fillu me albumit tretë në mars, diku pas përfundimit albumit kemi pas edhe turnejën e tretë duke fillu prej Slovenisë, po normalisht qashtu ka qenë plani aty në promotereve ma herët, po ne ndrojmë, fillimisht fillojmë Tiranë, se edhe rrugës në bjenë pak, edhe tani vazhdojmë. Po publiku juaj nuk është aji që le të themi mbush sallat janë me qindra mira, keni një publik specifik që pëlqen këtë lloj zhanri muzikor? Po, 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 ajo është qashtu. Dhe me qënë se ka ardhur vokalisti e re, do të keni një këngë sa afrëmë? Jo, nuk ka ardhur, është rikëthyre vokalistja. është rikëthyre, po mirë, nuk është e re. Tuhet se me që i rikëthyre, i ke inspiru djemët për me kryu një projekt të ri, do mund sa afrëmi? Po, po nuk kam mungu inspirime edhe kur kam qenë larkë. Mi po, i ke dhe një frym të re, do mund i ke shkundur pak. I ke një rujt kontaktet me njëri tjetrin, pavarësirë se ti nuk bëje pjesë të grupit? Po, faktikisht, unë edhe Guri kemi qenë në shkollë të mesme bashkë në klasë. Kështu që keni vazhduar, do mund t'i ruani kontaktet. Ndërko, ka shansi që ti kësh prapa, po do stabilizohesh tani, si vokalist e grupit? Për momentin nuk po tham që i ke, po nuk i dhjetë. Nuk i dhjetë asjerë. Mirë, të falenderoj, do t'ambyllim atere me... Do të ambyllim me gjithësime me Blertën dhe me grupin. Kënga Rezi Djeli është kënga që do na ambyllit këtë pjesë. Këftoj, Blerta. Dua të falenderoj në kohë edhe artistit e rinë që kisha në pjesën e tretë e emisionit. Në pjesën e fundit do të flasim për kineman. Do të kemi në fakt një tre personaje, po njëri për i tyre veçanërisht është shumë i dashur për mua. Pas pak. Blerta. Jam a car.